Do të lidhemi tani me një vajzë e cila ka mbaruar studimet për arkitektur, por rrugtimi i saj ndryshoi, sepse ajo i dedikohet tani krijimit të këpucëve. Sot me ne është Jorida Papa nga Londra. Përshëndetje Jorida. Përshëndetje. Mirëse erdhe dashur. Ti je një arkitekte në profesion, apo jo? Po, në vërtet. Tani, arkitektura pa tjetër edhe me profesionin që ti ke zjedhur përse përket krijimit të këpucëve, ka, le të themi, një lloj lidhje, sepse ka kreativitetin, ka skicën, i ka të gjitha brënda, apo jo? Po, ka qënë dhe është shumë mbështetje shumë e fortë për të vazhduar këtë në rrugtim që unë kam nisur. Fillimisht faleminderit dhe njërë për ftesën. Për mua është gjithmonë kënaqësi të ndaj historinë time me publikun dhe me juve. Arkitektura ka qenë një zgjedhje që më shkushtëzuar disi nga familja, disi personale, por aktualisht unë zgjodha një rrugtim tjetër. Po përse e zgjodhe, Jorida? Pse vendose të ndryshoje rrugtimin tënd? Nuk ishe e kënaqur nga arkitektura? Sepse do të pyes edhe pse je larguar nga Shqipëria? Okej, për zgjidhja e arkitekturës, si thash, erdhi disi e kushtuar nga familja dhe nga mua. Isha në përfundim të vitit të tretë të gjimnazit Sami Frashëri, kur fillova përgatitjet për arkitekturë, por brenda meje kisha atë dëshirën e fëmijërisë akoma të skicoja dhe të krijoja. Dhe kjo ndjesi vazhdoi edhe kur unë u rita, edhe kur vazhdova arkitekturën, po pa e ditur se çfarë ishte realisht tregu i punës në arkitekturë. Dhe vazhdova duke punuar në këtë fushë, por e kuptova më vonë që nuk ishte ajo që më përmbushte, nuk më jepte atë emocionin, sepse mendja dhe zemra ime ishin akoma tek ëndra e fëmijërisë. Dhe kështu vendose që të ndryshoje drejtimin? Kjo ka ardhur gradualisht. Unë vazhdova të punoja në Shqipëri, më pas kam pasur shkëputje nga Shqipëria. Kam qenë në Londër në fillim, punova si asistente arkitekte në Londër. Dhe pastaj u ktheva përsëri në Shqipëri, punova disa vite aty, pastaj jam zhvendosur në Katar dhe tani përsëri në Londër. Por e gjithë kjo shtysë ndodhi në Katar. Dhe atje më erdhi kjo calling, si mund ta quaj. Ajo thirrja, po pse në Katar, çfarë ndodhi? Pati diçka, pati nuk e di, ishte dikush që të thatë që duhet të drejtohesh? Përse pikërisht në Katar? Çfarë ndodhi aty? Në Katar, ndryshimi ndodhi në Katar, kur unë punoja, vazhdimisht gjithmonë kam dëgjuar brenda meje diçka që më thoshte ti mund ta bësh në çdo moment, ti mund të fillosh të ndryshimin që unë ne doja kaj shumë. Dhe mbaj mend, kam qenë në një moment duke folur me imigration time e cila ishte në Londër në atë kohë dhe i shpjegoja këtë dëshirë të fëmijërisë që unë kisha. Dhe ajo më thot një fjali që nëse ke dëshirë, asgjë nuk mund të ndaloj për ta bërë realitet. Dhe ajo fjali sikur më hipnotizoi. Në fakt i pam disa foto nga këpucët që ti krijon, janë shumë të veçanta, po më tregu tani si nis krijimi i këpucës, pra skica, frymëzimi, skica, deri në përfundim, sepse patjetër ka një kosto gjithë prodhimtaria, apo jo? Po, ashtu është, faleminderit, por çdo stil që krijohet vjen si rjedhoja e një inspirimi, dhe që më vjen mua. Ato unë mund të inspirohem nga gjithçka që më rrethon, nga një objekt, nga një person, nga një mënyrë qëndrimi, nga një stil veshje. Kështu ka që ka ardhur dhe puna ime e parë në momentin që unë vendosa të filloj këtë projekt, këtë nismë të re. Unë fillova krijova një mood board, skicat, fillova të krijoja kontaktet e mia, takimet me fabrikën, krijimi prototipeve. Dhe kjo ka ardhur shumë gradualisht. Ku shiten më shumë këpucët e tua, Jori? Janë më shumë të shitura në botën arabe, në Shqipëri, në Europë, në Londër, nuk e di.
Për momentin, në momentin që unë që ne flasim, unë sapo kam lançuar brandin, dhe është i cili mban dhe emrin tim dhe është për momentin i vendosur në Londër, por shitjet janë ndërkombëtare sepse operohet online. Dhe kushdo që mund ta gjej veten tek këto krijime, është mund t'i përshtasim me outfitet, me veshjet e tyre. Dhe kushdo që mund ta gjej veten mund. Misioni im ky është të bëj femrën të lumtur. E kuptoj. Po pse zgjodhe të ketë emrin tënd brendi? Patjetër e shpar që shumë njerëz e përdorin emrin e vet për të bërë firmën, po pse s'ke mendove një emër tjetër që mbase mund të ishte akoma më ndërkombëtar? Sepse kjo gjë ka ardhur është personale imja dhe unë mendoj se këtë kam një dhuratë, jam e lindur me këtë dhunti për të krijuar diçka të bukur dhe doja që kjo dhunti të mbante dhe emrin e personit që e ka dhe më pëlqente që të kishte emrin tim. Po cilin treg synon ti? Pra nuk e di, e synon tregun shqiptar? Do më thënë, do doje të ishe në Shqipëri një nga stilistët ose krijuese të këpucëve, një nga më të kërkuarat? Tregu shqiptar, duke qënë se jam shqiptare vetë, është një nga planet e mija në të ardhmen, që unë dëshiroj shumë të kem një butik timin atje. Për momentin, sapo është filluar puna dhe për momentin fokusi është ndërkombëtar, dhe gjithmonë kam shumë dëshirë si fillim të bashkëpunojmë me dizinjator shqiptar, sepse ka shumë të mirë në Shqipëri dhe mendoj që ato duhen ekspozuar dhe të bënde ato emrin e tyre dhe mund t'ishte një mundësi shumë e mirë që unë mund të bashkëpunoja me ato. Tregu shqiptar është i vogël, por unë me shumë dëshirë do t'a kisha një butik timi në tarme në aty. Edhe ne shpresojmë. Jorida, më treko pak për dishmërin tënde në Londër. Si është një ditë e jotja? Si nisë? Dita... Në Londër unë jetoj bashkë me familjen time, me bashortin dhe me dy fëmijët. Aha, paske gjithë familjen atë. Po, 97 vjeç. Për para pandemis, mëngjeset tona ishën shumë të vrullshme, pregatitja dhe shoqërimi fëmijëve për në shkollë. Më pas, vijonte me takimet dhe me kontaktet që kishim dhe me e-mailet, me punët ditore dhe në fund vinte darka dhe përfshihemi në punët tona familjare, por ka pasur edhe ditë që na është dashur të punojmë dhe në orë të vona të natës për të vënë punët përpara. Normalisht duhen sakrificat derisa të arrish aty kudo. Mirë, Jori, unë të falenderoj dashur për këtë intervistë, uroj suksese. E shpresojmë ta sillesh dhe brendin tënd në Shqipëri, pse jo? Faleminderit shumë. Shpresoj dhe unë gjithashtu. Gjithë të mija dhe dashur, falenderoj, më rrafshim. Më rrafshim, falenderoj. Shkojmë në publicitet që jemi pas pak.